mbrëmja në Top Story. Siç e the, është lajmëruar gjatë ditës në Top Channel Gabriel Escobar, zëvendës ndihmës sekretari i shtetit për Ballkanin Perëndimor kryesisht, do të jetë nisja e Top Storyt. Intervista e tij Qendrimit të Shteteve Bashkuara të Amerikës në këtë prag zgjedhor të zgjedhjeve lokale dhe shumë mesazhe të rëndësishme që duhet të përcjellin për opinionin publik shqiptar sa i përket qendrimeve zyrtare të Shteteve Bashkuara të Amerikës ndaj Shqipërisë në këto momente. E pra, çështje si dosja McGonigal dhe është rregulluar ose jo marrëdhënia me Edi Ramën për shkak të dosjes McGonigal. Çështja non grata e Sali Berishës, duhet të shpresojnë demokratët që non grata e Sali Berishës do të rishikohet. A do të jetë mundur që ajo që e quan veten Partia Demokratike Zyrtare të gjejë mbështetje të dukshme, guiduese, udhëzuese nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe ta ketë shpresën tek ajo? Unë i përmenda disa momente pikante, sigurisht, por në intervistën e kryer me Gabriel Escobar, një personalitet i lartë i diplomacisë amerikane dhe një përfaqësues i lartë për Ballkanin Perëndimor, sigurisht këto pyetje janë bërë brenda gjithë protokollit të diplomacisë dhe normave të politikës. Ndiqeni intervistën me Gabriel Escobar ekskluzivisht për Top Story dhe Top Channel, do të kthehemi në studio për analizën e saj dhe më shumë se sa kaq zgjedhjet në Shqipëri të 14 majit.